Po, por këtu, po sjell pak në vëmendje një intervistë të ish ambasadorit të Shteteve Bashkuara të Amerikës në NATO, Kurt Volker, i cili përmbledh tazi në intervistë për Radio Europa e Lirë, thotë se duke dashur të afrojmë armiqt, duke referuar këtu Serbisë, ne po humbasim miqt, duke ju referuar Bosnjë Hercegovinës, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi, ku edhe atje duket se nacionalizmat kanë nisur të prodhojnë konflikte jo të vogla e sa i përket Bosnjës dhe Malit të Zi, të zbatohet ajo që konsiderohet edhe si bota serbe. Kjo intervist erdi pasi që ambasadori kishte kaluar në pension. Do të ishte mirë që ta kishim këtë intervist gjatë kohës sa ai ka qenë drejt për drejt i angazhuar. Unë nuk dyshoj sa ai ka qenë drejt krejtësisht Kur janë të konform angazhuar, këtij që ndoshta i thonë off record, jo on record. Po, dhe megjithatë po, unë i kam dhënë hapësirë të jashtëzakonshme kësaj interviste dhe mendoj se ka qenë përgjigjja më e mirë edhe ndaj zërave aktuale, edhe ndaj intervistës që tha një ditë më pas ambasadore amerikane Beograd, edhe erdhi po në momentin kur një intervistë skandaloze e dërguar italian gjerman në Prishtinë Sarazin. shpërfaqi gati thuj se ignorancën. Po, Sarazin, shpërfaqi pothuajse ignorancën e diplomatëve të Brezit të Mesëm, siç është ai. Dhe për fat keq, popujt e vegjël, siç jemi ne, kemi të bëjmë me këta diplomatë dhe nuk mund t'i ndrojmë, ata janë thjesht dërguar të shteteve tyre. Por e jona është që thjesht të mbrojmë interesin nacional për aq sa mundet. E kuptoj. Gjithsesi, duket se përgjigjja më e mirë për diplomatët, por edhe për ligjvënësit e lartë si Macron dhe Scholz, që po përpiqen me të gjitha format dhe mënyrat për ta amnistuar deri diku Serbinë, për ta kthyer drejt perëndimit, erdhi nga Aleksandar Vulin që kërcënoi drejt për drejt që ne, nëse ju doni që të njohim Kosovën, bëni presion për Kosovën, ne mund të bashkohemi BRICS. Pra, Serbia ka disa rrugë që po lëviz për t'i bërë presionet e bashkimit evropian, e cila në fakt nuk po kursen asë një fond të taksa paguzve evropian për t'a quar për investime në Serbi. Saksisht. Po kjo deklaratë e Vulinit që është vërtet është një mesazh që i dërgohet qartë nga Moska, sepse ai erdhi pas një takimi që kishte në Kukunë. Dhe pas një përpjekje për të organizuar gradualisht kalimin e Serbisë fare hapur në pozicionin lindor, sepse është paralajmëruar tashmë mundësia e pjesëmarrjes së Aleksandrit Vučićit në takimin e ardhshëm të BRICS-it. Për këtë çështje tashmë ka lëvizje tektonike, që është e vërteta, në disa qendra. Edhe Turqia ka paralajmëruar një mundësi të tillë. Kështu që kthehemi në epokën e Pjetër Bogdanit, si që kam theksuar edhe një herë tjetër. Kufit e arbrit, respektisht kufit e shqiptarëve, mund të bëhen shumë fare lehtë, shumë shpejt, kufit e skajshëm të civilizimit përëndimore, respektisht të aliancës Veroatlantike. Dhe këtu do tjetë beteja pastaj. Këta kufi, a do duhej të ishin kufit e natyrshëm me Serbinë, pjesërisht po them natyrshëm sepse që është vërteta ne do duhet ta kishim pretendimin ta kthenim toplicën, apo do të imponohet ky kufit e ura ibrit, për cilën, për fat keq, angazhimi i diplomacisë evropiane dhe perëndimore përgjithsisht është sikur në kundërshtim me interesat edhe të perëndimit, jo thjesht vetëm të shqiptarëve.